një stil i kuruar, jo shumë i egzageruar, për vendimin tim, o, kjo është që ime personale normalisht, por njerëzit janë të ndryshëm, edhe unë mendoj që çdo gjë ku si ju përshtatet, apo ku ti ndjehesh mirë, e parashet e rrezaton ato dhe të tjerët. Kështu që çdo lloj veshje është e bukur në tërësi. A ka një ngjyrë që mund të godiste më shumë? Për shembull në fundvit? E kuqja. Krishtlindje dhe fundvit janë të gjitha të veshur me të kuqja. Është një ndër ngjyrat e preferuara, pasi është ajo që përshkruan, sidomos krishtlindje që sapo lan pas, të gjithë edhe fëmijët lë pas e të rriturit, e kuqja është një ngjyrë e preferuar. E kuqja mbetet gjithmonë në qendër të vëmendjes, sidomos për shqiptarët. Mirë, ti na ke sjell disa foto, mund të komentojmë së bashku, e ndërkohë të shpjegojmë modelin ose ngjyrat që ke zgjedhur të përdorësh tek ta. Mirë, kërkoj nga regjia të na japin fotot më një herë tani. Ja, kemi fustanin e kuqe, në qenë se po flisnim për të kuqe. Është shumë e bukur. Faktikisht ngjyra e kuqe të nxjerr gjithmonë shumë senzuale. Edhe bie në sy. Shumë e bukur. Është një nga klientet e mia. Edhe këto janë preferencat e njerëzve sigurisht, ja dhe kjo. E kjo ishte për krishtlindje. Është saten, sateni është një nga materialet që nuk zhduken kurrë nga moda. Është diçka edhe xixat temini, domethënë edhe kjo është me xixa, shkëlqen, mirë po është e zezë. E kupton? Kemi edhe disa të tjera që u kam sjell. Këtë vit faktikisht teminat kanë qenë goxha të preferuara dhe të kërkuara. Janë dhe disa këmisha në formë fustani që vishën shumë. Ja, do të na i shfaqin tani me njëherë në regji. Po më thoje që teminat kanë qenë shumë të preferuar e gjatë këtij viti. Po, sidomos tani në fund vit. Mbase, sepse është edhe me moshën e secilit person që ka kërkesën, e kupton. Vajzat e reja tani për momentin, do me thënë, kanë dëshirë të parashiten sa më të bukura, ke parasysh edhe teminat janë, normalisht nuk kalojnë pa urën në sy.